Për herë të parë, avokati i popullit Ermir Dobjani ka vizituar Gjirokastrën, qytet në cilin ka kërkuar mbështetjen e pushtetit lokal për çeljen e zyrës së këtij institucioni edhe në Gjirokastër. Kjo do të jetë zyra e dytë e cila do të hapet në Shqipëri pas asaj që ndodhet në Tiranë. Në takimin e tij të parë me kryetarin e bashkisë, Dobjani, i cili shoqërohej nga përfaqësuesi i Ministrisë së Danimarkës, Knutsen, e njëkohësisht përfaqësuesi i grupit miq të Shqipërisë, ka shpjeguar arsyet që kanë shtyrë për të çelur një zyrë të tillë këtu. Në Gjirokastër jeton pjesa më e madhe e minoritetit grek dhe minoritete të tjera. Ky është një nga faktorët vendimtarë, shprehur ai. Mandej, avokati i popullit Ermir Dobjani ka ndaluar në fshatin Lazarat, pasi këtu ka qenë dhe numri më i madh i ankesave për trajtimin nga policia dhe për vendimet e marra nga gjyqësori.